këtë javë në rubrikën Libri i Javës sjellim në fokus një libër për arsimin, problemet e evidentuara si dhe zgjidhjet për to, nga një njeri që fjala e ka pesh, Majlinda Keta. Një libër që i është dedikuar sfidave të arsimit. Në vite kisha shkruar, në vite kisha thënë, janë me dhjetra, qindra, shkrime, intervista, botime të ndryshme që më dedikoheshin mua, po unë nuk i kisha mbledhur me një qëllim të vetëm. Në momentin kur vendosa për t'i mbledhur me një qëllim të vetëm, ishte ajo pikë e maturimit brenda profesionit, kur ti fillon dhe mendon që çfarë do lej në të shkruar, në mënyrë të përmbledhur, për të lexuar se kush ishte profili Majlindës brenda sistemit arsimor. Shtrirja të cilën unë grupova një pjesë të eseve të mia, të shkrimeve të mia, të analizave, të opinioneve, apo të qëndrimeve të mia me të shkruar, jo në pjesën e emisioneve televizive dhe pjesën emisioneve mediatike radiofonike, unë bëra një grupim të atyre që unë them kam pikat e mia të forta në arsim, duke nisur së pari me Majlindën për atë çka ka dedikuar profilin e saj për të drejtat e fëmijëve dhe kryesisht për të drejtat e dy aktorëve të mëdhenj brenda sistemit, nxënësit dhe mësuesit. Kjo do t'i paraprinte më pas një analize që do t'lidhe me atë që ka qenë formimi im për të parë një Majlindë brenda profilit që në edukimin e saj, çfarë solli përpara kolegëve, përpara nxënësve që ka kaluar në 30 e sa vite, mendoni se sa mira kam kaluar, por dhe çfarë gjeneron akoma brenda auditoreve të Fakultetit të Shkencave Sociale apo në auditore publike mediatike që lidheshin me filozofinë e edukimit, pasi pak bisedohet, pak shkruhet dhe pak është e shkruar se çfarë rrjedhe kanë ndjekur zhvillimet në shkollën shqiptare në këto 30 vitet e fundit dhe ku jemi. Mendova ti mbledh në kapitullin e dytë për t'i alëvdrën vendin të tretit, me një çështje ku unë zhduka një fjalë, atë që quhet e përditshme, që unë nga një herë them është fjala më inflacioniste si alibi, por edhe si kritik, ku neve duhet shfaqsohemi apo të fajsohem dikë tjetër, integrimi europian dhe pas në një këndvështrim tjetër, pasi i qëndroj tezës, edukimi të çon në integrim, integrimi i parë që duhet kalojmë ne shqiptarët është ai në hapësirën shqiptarëse, më pas duhet pretendojmë atë integrimin më të madh, siç është integrimi europian, që është një ëndër dhe një objektiv i shqiptarëve që nga 90-ta. Patjetër që Majlinda me zërin e vet kritik do të vinte në kapitullin tjetër që është arsimi parauniversitar. Do ishte e mangët ky botim në rast se unë nuk ndërhyja me një mini profil pedagogjik, didaktik, ku unë jap një mini platform që përkundrejt një gjendje që kritikojmë, përkundrejt një gjendje e cila ka pasur arritje, por dhe pjesë kritike, unë duhet jap sa ide zgjidhëse që dikush nëse ka kohë, dikush që do ta bëjë më mirë këtë lloj edukimi për shqiptarët, mund të marrë në një ide nga Majlinda. Gjithë profilet i mblodha për të ardhur tek ky libër që pati një kuror të ardhur. Ishë mësusja që mua më inspiroj, më frymëzoj për të zgjedhur degën e filozofisë, që i bie në vitin 81, ajo mësusja që atëherë ishte vetëm 23 vjeç dhe përbëri për mua modelin që doli nga rreshti i mësuseve që unë kisha të mrekullueshme, ajo është dhe ajo që ideoj fjalët, fjalizat e para dhe tërhoqi vëmendjen për këtë lloj botimi në këtë format që unë e mendova se solla përsëri si Majlindë në mënyrë unike, se dhe Majlinda vetë është një qenie që ndryshon nga tjerët. Cilat janë disa nga problematikat kryesore që janë parashitur në këtë libër? Në blokun e parë, unë kam alternuar një përvoj të jetës time, se që mësus kisha, që modele mësus ish kisha që u bëra kjo Majlinda. Kam kujtuar që ADN-e e arsimit shqiptar, që në fakt është një ADN-e e qëndrushme për një fat të madh kombëtar. Populli shqiptar është shumë arsimdashës. Një prind tek ne bën heroizma për të mbështetur fëmijën e vet, ndonse shkalla e varfërisë së tij familjare mund të jetë ekstremale. Dhe përkundrejt kësaj dëshire të madhe, kësaj mbështetje të madhe shpirtërore, dhe të duash edukimin, dhe të duash arsimimin e një fëmije, do të thotë që e do qytetërimin, e do të mirën e këtij vendi, ka një klasë profesionale që quhen mësues, të cilët në shumësinë vet të rasteve përbëjnë një ADN të qëndrueshme të zhvillimeve. Dhe këto i kam sjell si eksperienca të asaj që rritën Majlindës, po dhe si një vëmendje të politikë bërjes që
ne nuk mund të shkojmë si mbas mideve të partnerve të pjesëshëm kohor që na afrohen hera herës për arsyet geopolitikës apo real politikës botërore, por neve duhet të kemi bazamentin e fort në zhvillimin, në edukim, në atë çka shoqëria shqiptare dhe kontributorët mentar të mdhenj kanë dhënë për t'i thënë shqiptarit që në këtë stere mbin kjo lloj lule, jo çdo gjë që do ti. Këto shkrime janë bërë pastaj edhe në rafshe psikologjike dhe emocionale, le të themi libri hapet me një dedikim që i kam bërë nipit tim, djalit të vllajt, kur hyri në klasën e parë, e cila i thoja se si duhet ta shikonte atë mësuesin dhe i kam besuar dhe i kam premtuar sepse ashtu edhe unë u bëra, që ajo mësuesja e klasës së parë është njeriu i parë që ngjiz dhe shkruan të ardhmen tënde dhe sigurinë e karrierës tënde. Në shkrimet e mia për universitetin, shqetësimi nuk është thjesht dhe vetëm për universitetin publik, po dhe për atë jo publik dhe mbi të gjitha për universitetet shqiptare. Unë universitetet i pranoj, i kontriboj në ditët e mia dhe i mendoj dhe i besoj këto që them, që janë laboratorët me të cilët shkruhet e ardhmja e Shqipërisë. Majlinda tregon se nga viti 2018 kur ka botuar librin e deri më sot, ka shumë pak gjëra që ka ndryshuar. Në fakt disa zgjidhje ju i keni dhënë edhe në këtë libër, pra pas çdo kapitulli ju keni sugjeruar disa zgjidhje. Nga viti 2018 kur libri është botuar deri më sot, a keni parë ndonjë ndryshim të situatës së gjithë arsimit në vend? Arsimi mbetet për mua një pikë kritike ende, në mënyrën që konceptohet raporti i politikës me arsimin, i pari ngërç që duhet zgjidhet. Janë dorëheqja e partive politike për të ndërhyrë tek arsimi sipas mideve të gjithë secilit. Kjo është drama më e madhe që vijon të jetë. Do thua ti, Majlinda, pse e trajton në këtë mënyrë? Për arsye se arsimi është një lloj pronësie që është e lidhur me kombin, me vijshmërinë e këtij kombi. Mua më rëndon shumë kur titujt mediatik shkruajn në kryetitull nga cilësia e dobët e arsimit të rinë tanë të marrin rrugën në Europën. Jo, nuk është kjo e vërteta. E vërteta është që nëpërmjet arsimit, nëpërmjet arsimimit diku jashtë, ato hikin, i kthejnë shpinën një sër halleve të tjera, midis cilave dhe arsimi si ka zgjedhur. Që do të thotë, unë them që pika e parë po u zgjidh që partitë të bëjnë një strategji zhvillimit të arsimit, e cila të jetë e shkruar jo nga politika, po nga njerëz të mençur, të akademizmit, të jo vetëm të Shqipërisë zyrtare, po dhe gjithë trojeve ku flitet Shqip, dhe kjo të bëhet një pakt mbi cilin partitë të japin pone vetë që do ta zbatojnë së pari. Dhe është e mundshme, s'ka asgjë të pamundshme. Për sa kohë ne jemi me dedikime për fëmijët që lindim, për nipat që duhet dhe mbesat që duhet t'i kemi parasyve, çfarë është ky akt? Thjesht një dëshirë që do të çonte në përjetimin më të mirë të jetës së gjithë secilit. Së dyti, në ato dobësi që unë vijoj, është shpeshtimi ose inflacioni i termit që sa herë duhet ulet një ministër, duhet presupozohet që do bëhet një reformë. Dhe kjo reformë nuk paraprihet kur nga asnjë analizë dhe këtu i bëj thirrje gjithë akademizmit që të jetë më luftarak, më pjesëmarrës, për të mos lejuar politikën që ndrimi i karrikës një ministri të privojë nga qëndrueshmëria gjithë sistemin e edukimit. Së treti, i lutem të gjithë shoqërisë shqiptare të besoj shumë tek figura e mësuesit, po të kontriboj që të edukojmë që nga shtëpiat ku jemi dhe lindim dhe rrisim fëmijët tanë, një fëmijë që me dhuntitë që ka për të bërë mësues ta shoh si mision, jo si profesion. Nuk është orientuarit në tregun e punës për të bërë mësues njësoj si me inxhinierin. Absolutisht. Mësuesi është mision, është njësoj si misionari që është tek kisha, tek xhamia, tek jeta vullnetare, bamirëse që shumë figura, mes tyre dhe Nën Tereza bëjnë. Nëse ne konceptojmë figurën e mësuesit si misionar dhe e realizojmë që nga prindi që e rrit fëmijën tek institucionet dhe fakultetet që e prodhojnë, i takon shtetit që t'i japi vendin e merituar në statusin e trajtimit financiar dhe të gjitha atyre të drejtave që merr ky mësues nga kontribuimi që do japi në 30 vite, 30 e sa vite do shkojë te 40 vite pensioni brenda sistemit arsimor. Libri i radhës? Libri i radhës është libri që do t'i kushtohet analizës së një ditari
pikërisht kur botova këtë libër të parë, që për zyshën time ishte shumë I vonuar që të vinte në një libër, Sonja Vila, një nga ato misionare të letërsisë qytetit Tiranës, dhe që më prodhoi mua Majlindën, dhe unë çdo herë them që sa herë flas, I pari I sy vesh dhe edhe pjesë e kalemit kritik është zysha ime po të dalë në televizor. Ajo do më bëj kritikën e parë, ditarin e saj, 40 vite më parë, të cilin do ta studioj sigurisht në këndvështrimin e filozofisë së edukimit, që për mua është e njëjtë me gjithë ato kodikët që janë atje te biblioteka kombëtare, për ta sjell para studentëve të mi me një lloj vizionit krahasimor midis asaj që neve e ndajmë si para 90-ta dhe pas 90-ta. Edhe për të parë sa ADN duhet të marrim, të copy-pastim nga kjo ADN-ja shqiptare, nga këto misionarë që edhe për pensionet që kanë sot vjen turp ti mendosh çfarë pensionesh marrin, por na prodhuan ne të gjithëve. Dhe ta shohim se çfarë mund të ngjizet më fort brenda armatave të reja të profesionistëve, edhe të synojmë të bëjmë në misionar që dalin në armatën e arsimit dhe edukimit. Një tjetër që paralel hecën me këtë do të jetë një botimi imi që vjen nga përvojat në drejtim nga shumë aspekte, si të drejtosh suksesshëm një shkollë. Ke një mesazh për gjithë të rinjt? Po të më dëgjojnë studentët e mi, përmes këtij mikrofoni tënd do t'i kujtohet zysha që çdo orë të shon muhabetin te ky. Të duan ta jetojnë këtë vend, të bekuar nga natyra, po që ne si njerëzore kemi ende detyra pa bërë.